Mirë, ikim nga këto sjellje të këtij provinciali, siç ishte Betimi, dhe do ndjekim disa sjellje që din t'i bëjnë vetëm ata. Erion Isai dhe Besart Kallaku! Mirëmbrëma! Mirëmbrëma! Sot tek sjelljet për temë kemi zgjedhur kafenetë. Pra, si sillemi në kafene tek sjelljet qytetare dhe si sillemi në kafene tek sjelljet provinciale. Meqenëse këtu në skenë kemi një bar, unë them të ulemi aty dhe t'i zhvillojmë aty situatat e kafeneve. Në gjuhë regjizoriale quhen situata të mizanskenuara. Pa, e di. Se kam maru për regji. Hajde, ulemi pra. Pavarësisht se m'u desh 7 vjet me e maru, po... Tani, situata e parë, po. si sillet një kamarier tek sjelljet provinciale? Unë do bëj kamarierin? Jo, ne do bëjmë ata dy burrat te sjelljet provinciale. Do ta dish si sillet kamarierja? Po. Shife. Kamariere! O kafshë, ç'kesh bërtet mo? Ua, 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 qenkan dy kafshë këtu. Hajde dhe dy të tjera edhe e bëm stallën këtu. O shoqe, o shoqe. Ore, fol, Na bëje dy kafe e një ujë me, me kështu, rrr, me miza. Ore, na mbytën ordikët, ore, na mbytën ordikët. O, vllai, ka mbaruar ujë me miza, kemi vetëm ujë me karkalëca dëti. Ja. Në rregull? Ore, thuhet ujë me, ujë me gaz, ore, ujë me gaz. Mirë, motra, O, këtra pylli. Mirë, pra, na e bëj kafet një të ëmbël, një të mesme dhe ujin me Ta gaz. sjell motra në vend, ore, duro. Tani, si sillet kamarierja, po tek sjelljet qytetare? Do të me ndru lokal, se me këtë s'bohet. Ja. E, e bën ajo, e bën ja shife këtu. O, motra, Ta në vend, ua solli motra të frësta fare. Kush e kishte të mesme? të mesmen e ka i të ëmblën unë. E ëmbla? Pa. E mesmja. O goc, a kini ujë? Po, ore, kemi. Ma jepi peshqir t'i fusi dush. Jo për gjo. Jo për gjo, po ka një javë si s'vje ujti në Fushë-Krujë, për ne. O zëmra, të kisha ndihmuar me gjithë qef, po s'kemi peshqira. Motra, do na bësh një nder tani? Pse ore mbaruan hallet e mia të të bëj nder ty unë tani, ë? Shiko ça na duhet, hajde edhe një herë dhe na merr porosin po si, si kamariere bllokun, kupton? Ça thua ti Kështu me ore, kulturë. si kamariere bro, blloku? Po, si kamariere Por blloku. ja ma se kush rri e zhvishet tani heq të tëra rrobat. Ça thua ti? Jo, E po taksirat zhvishur, sa dhe. jo, do Jo, ore, ishte, jo. do ishte për të mirën e këtyre dhe tonën mos mu zhvesh. Ore, mbylle gojën ti sa mora Do kafe t'japim fare. 5000 lekë bakshish, do ta bësh? Ça thua, sa kamariere duhen fol? Jo, një kamariere blloku me edukat që vjen dhe merr porosin. Hajde. Në vend ore ta bën motra jote, kujtoni se kam turp të zhvishem ja Jo, tani. jo, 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 hajde, Ja ore hajde, tani, hajde. tani, Hajde, hajde, tani hajde. ore. Ça thua ty? Hajde. O vllai, unë se kam problem fare të Hajde. zhvishem, po probleme kam të bëj femër. A ta bëj më mirë një kamarier mashkull e kam Mirë. më kollaj motra. Bëj kamarier mashkull, Dakor. hajde. Mashkull bëj. Hajde. Çfarë do pini, ju lutem? Dy kafe të lutem. U, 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 më duk vetja si legene fare, o ç'është kjo kamariere kështu? Mirë, faleminderit, Legene. faleminderit. O vllai, tu sjellë dy të tjera tani? Jo, jo, mjaftojnë këto, ishte me Dakor, gjasë. në rregull. Faleminderit. Ajo, ajo s'është legene, ajo është legene. Tani, si sillen në lokal dy çuna të bukur? Të Dy lola. Dy lola. Të dy jemi lola tash. Po. Fillojmë? Qumë kom. O lol. O lol. O më lol. O me lol. O me lol. O lol. O me lol. E. Kapi qikat lolin mas me je kape. Po si ta kap me lol, ai ma se s'do. A thu? Po ma se s'do me lol. Po ti ai vrar, i vrarë! Shpate, ore! Ça kem? Ua, pse ore? Edhe këtë efekt e kanë armët kimike? Ua! Ça thua, ma hoqe trurin, ë, ma hoqe. O motra. Do Po, na motra. bësh, do na bësh i limonat, po na e bje me dy pipa. Në vend do ta sjell vllai jot, o motra, tani, tani. Tani, si sillen dy goca tek sjelljet qytetare në lokal? Jemi goca, fillojmë? Motra, O, mi. ma jep çik telefonit bëj loj me Candy Crush me. Nami se disha këtë punë keti. Ua, motra. O, mi. Folmi se po të merr shpirti një në telefon. O shpirt, në kafe jam. Motra, O me. pra po të merr ky mi shpirti dy, thot foli. Në kafe jam. Ah, Motra, prap ky shpirti tre, thot. ah, mbyllja mi, mbyllja, mbyllja vazhdo lojën. Qysh motra, O mi. sa numra ka ky dashuri jot me? Të tre nga i numër kanë mi. Edhe Loni, edhe Loni, edhe Goni, edhe Fetiu. O kafshë, Ah. tre në një, Po. po na jep një të dashur borxho motra, se kemi të tërë halle këtu. Na jep edhe neve Do një. ta gjejmë një gocë të mirë, pa merak. Mere, ja ku i Faleminderit. keni edhe këto. Në rregull. Faleminderit. Ore, ti më trego gocën mua, ore, se do hodha helm atje. Tani, situata tjetër, nona dhe goca në lokal tek sjelljet, tek sjelljet provinciale. Ti je nona, unë jam goca. Fillojmë? Ishe nona? Ule kaptinën, se kina dalë në lokal me të pa i quni se ke për të fiju ti me ta. Mirë. Ule. Pa, Ule kaptinën pra, ule kaptinën, drejt. Ule kaptinën jam të thonë, mëse ne kaptinën. Pseri! Ul, ule kaptinën jam të thonë, mëse ne se ka për të kalua i quni se ka për të pa të, e ne kam të feju me ta. Oj non! Po. Pari, pasime me ul kaptinën unë, si do më shofja i me marrë për gruri? O të mort, mort, ja, ul kaptinën se atë me atë surrat si keti s'me sot 100 vjetaj, po ul kaptinën. Ore, ma hoqë trurin fare, o nuk po ju marrë Pse, moj, vesh. pse, ha? Ore, ne në kohën tonë kemi lozur me topa, ju luani me burr motre këtu? Më fal, fatura kjo? Po, ore, fatura. Tani, si paguhet fatura tek sjelljet provinciale? A ta bëj lacionën? Lacian, Mirë. Fillojmë? Hajde, Motra, vllai, më jep lekët. Hajde, mbaj që këtu. Në rregull. Mbaj këtu, mbaj Të këtu. thonë Ore, në mirë. në motor të shtëpisë jot. Wow, wow, wow. Jo, or burr se do i paguj unë, o burr, leve. Çfarë të thonë, ro? O, Çfarë të paguj ti? Po jo, or burr se do i paguj unë. Çfarë të thonë? Po do i paguj unë, or vlla. Ti ka burri mua beti. Do i paguj unë, leja di. O rrop të shtëpisë nuk e ti paguj ti. Në në motor jo, çfarë të thonë? Mirë, do me paguj. Çfarë të paguj ti? Paguj, hajde Çfarë të shne. thonë? Do me paguj ti? Paguj më Çfarë vlla. të Ore, thonë? na Do vënin me mua do me mbytën paguj ti. Nordikët, ore, na Çfarë do me mbyt- bëje? Do me O, vaj, paguj ta herë. Ore, më jep lekët mua, pa bëj çfarë duash me atë tjetrën, hajde tani. Ma shkoj emrin se i paguj nesër. Wow!